prizmat edhe për të shpjeguar pyetje që mund të kenë kolegët. Tani, jo, ja jap radhën autoritetit kush ta marrë fjalën për përgjigje të zotit Gogu dhe më pas do të vazhdojmë me pyetjet. Doni të bëni pyetje? Koleg, me mirë kuptim, meqense zoti Bylyk Bashi do duhet largohet. Zonja Sula, zoti Nikola, zoti Hoxha na falni, do t'i japim fjalën zotit Bylyk Bashi për një koment, sepse nuk ka pyetje dhe më pas do të vijojmë. Faleminderit zonja kryetare, faleminderit koleg për mirë kuptimin. Po ata që nëse na dëgjojnë ata që sot janë në varr, nga ata që vdiqën, ata rrotullohen sot në varr. Rrotullohen nga ftohtësia, nga ftohtësia e hipokrizisë. Nga ftohtësia e hipokrizisë. Tani ata kuptojnë që pas kanë vdekur kot fare se dikur mund edhe të kenë kanë qenë atë me atë bindin që ishte kundër një regjimi. Tani ju pasi trashëgimtarët e atij regjimi ju thoni e gjitha ka ndodhur kot. Dhe kur s'keni guxu bëni një me akulpa, një herë. Dhe kjo nuk është forma, se kjo është formë krejt cinike e ftohtë. Që që tha, për ta bërë këtë gjë. Tani për e them që në fillim që amendojon, ne duhet të rikthejmë ligjin e vitit 2008 për lustracionin. Lustracion preciz me mekanizma për të hequr ata të cilët kanë shkaktuar atë gjëm, duke filluar nga kush është gjallë ende nga drejtuesit dhe lartë politik që ngritën atë sistem kriminal komunist, të gjithë drejtuesit e aparatit shtetëror, ministrit brëndshme, prokurori, gjykat, hetus, sigurim shteti, pra ajo që është dukshme, dhe gjithë ata që janë dukshëm janë në mos sot antar aktiv të Parti Socialiste në funksione, janë antar, dhe janë, pra praktikisht i bje, po ta bëjmë dhe madje ta kishim bërë në kohë, madje të kishte funksionuar si shduhet ligji i 95-ës, të cilin Komisioni Venecias thotë që ju e latë në heshtje që të skadonte mbas 97-s. Partia Socialiste jo vetëm që do ishte boshatisur, po do ishte mbushur shpejt me gjak të ri dhe ndoshta kursi i demokracisë shqiptare do kishte qenë krejt tjetër. Po është deformuar kështu për shkak se kjo nuk ndodhi. Nuk ndodhi lustracioni. Dhe ishit ju që rrëzuat në 2008 kërkuat që të rrëzosh në 2008-ën ligji i lustracionit. Pra, ta themi tërë, kush është qëndrimi politikisht? Rikthejmë lustracionin me mekanizmin me ligjin e 2008-s. Dhe pastaj mbyllim gjithë diskutimet e tjera. Çojmë një copë neni tek kodi zgjedhor, një amendament tek një ligj për hapjen për informacione klasifikuar, një tjetër. Por sigurisht që vazhdoni dhe jo indoktrinoni popullatën se po themi fëmijët e mi nuk i shohin më filmat e kohës komunizmit, nuk i indoktrinojnë më ata. Por ata që janë gjallë dhe kanë vuajtur, jo thjesht ata dhunohen moralisht nga fakti që, pra, po nuk jemi duke diskutu këto, jemi duke diskutu që ka konkrete, kjo gjë o bëhet mirë, ose për ta bërë pisë dhe lumë, për ta bërë dhe më keqë që ka ndodhë dhe rimësot, nuk bëhet. U mendoj që duhen dhe dënuar eventualisht antar të skuadrës pushkatimit. Tani hym tek këto dy çështje. Dhe po them dhe, pra se ju thoni që nuk u bë si duhet nëse pesën, atëherë hajtë ta bëjmë. Lustracionin. Me që s'është bërë si duhet. Prit pra një sekundë. Tani çështja është këtu. Çfarë shohun këtu janë dy situata ndryshme. Po marr të parën propozimin e zotit Balla, që kërkon shfuqizimin e një paragrafi në NEM. E thjesht fare. Për te hipokrizisë dhe mungesës sinqeritetit në atë propozim, bie ndesh me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese. Po drejt fare. Sepse autoriteti është organi administratës, sa do i pavarur, por nuk ka me ligj kompetenca kuazi gjyqësore.
Nuk i ka. Dhe gjykata kushtetuese shqiptare ka dy vendime. Në fakt ka tre, ka shumë, po citoj vendimin numër 9 26 kur 2007, që flet për sigurinë juridike. Vendimin 27 datës 26 maj 2010 dhe vendimin 43 6 tetor 2011. Flasim për çështje tjetër, parimi është i njëjtë. Ky propozim cënon dy gjëra, ndërkohë që nuk zgjidh atë që kërkojmë ne, lustracionin. Ky bën dy gjëra, se kur e bëjmë me një rast do ta përsërisim tek të tjerat. Cënon sigurin juridike. Askush nuk ka vënë diskutim ç'është bërë në 95-ën. Kush ka pasur mundësinë ta çojë në gjykat, kush ka dashur e ka çuar në gjykat, ka dhe fituar në gjykat. Pra instrumenti i mbrojtës ka qenë i plot. Gjykata ka rrëzuar hetime nga një organ kolegjal me fuqi kuazi gjyqësore. Dhe Strasburgu dhe Gjykata Kushtetuese Shqiptare thonë, kur ka vendim të një organi kuazi gjyqësor, i lën fuqi nga gjykata, apo i pa apeluar në kohë në gjykat, a i ka fuqi përfundimtare dhe nuk ndryshohet më. E thot për çështje tjetër, koncepti është një. Dhe dyta, kërkoni t'i jepni fuqi, sepse u përmend këtu që nxjerrin akt dhe përndrysh aktin është i pavlefshëm. Po ti lexoni kompetencat, aktet janë ato, merr, informon, kaq. I bie që vendimi që do marri, të shkojë dhe të vendosë në pikpyeti një vendim të mëparshëm, për atë që pak vetë sa mund t'jenë, dhe këtë gjë t'ja marri si kompetencë gjykatës. Nëse dalin prova të reja, e vërteta duhet dalin shesh. Pa ato prova të reja nuk janë më kompetencë autoritetit, ato shkojnë gjykatë. Dhe gjykata ndryshon atë qëndrim, atë vendim që është marrë atëherë. Kjo është jurisprudenca e gjykatës kushtetuese. Pra e vërteta duhet dalin deri në fund. Nëse e vërteta tregon që funksionarët duhet lustrohen dhe t'ikin nga institucion shtetërore, ajo duhet bërë dhe prandaj them e rikthejmë ligjin e 2008-s. Por asnjë akt i administratës nuk mund vër në pikpyetje thot gjykata kushtetuese vendimet kuazi gjyqësore apo që janë lënë fuqi për shkak se ka vendosur gjykata dikur. Nëse kjo vjen ndyshim nga prova të reja, kjo duhet shkojnë gjykatë. Këtë thot gjykata kushtetuese. Dhe unë besoj që me një mekanizm të këtill në ligj, ne japim drejtim të vërtetës, por respektojmë dhe shtetin e së drejtës edhe ndarjen e pushteteve. Në lidhje me projekt ligjin tjetër, unë kam një problem. Nëse ne vendosim sot një regull që deklasifikohen automatikisht dosjet e sigurinit, bie që autoriteti pas ka bërë punë kundërshtim me ligjin. Për mua. Pse? Sepse sot nuk ka asnjë dispozit ligjore që jep fuqi mbajtjes sekret të atyre dosjeve, ti mbajt të klasifikuara. Ka kaluar afati i fundit ligjor në vitin 2009, nëse do të prezumojmë që ligji 99-s e ka zgjatur afatin, të gjitha, përsa më takon mua, të gjitha dosjet e sigurimit shtetit janë të deklasifikuara. Kalimi i afatit e ka bërë deklasifikimin si koncept, pjesa tjetër është veprim administrativ i hapjes dosjeve. Nëse do ishin klasifikuara, autoritetit do kishte drejt me ligj ti prekte, jo më ti merte, ti mblidhte, ti hapte, ti jepte informacion, ti jepte dokument duplikat nga ajo dosje. Pra, unë mendoj që dosjet janë të gjitha të hapura, hapen, konsultohen në mënyrën që përcakton ligji, nëse do të ndryshoj është një histori tjetër, pra duhet ta bëjnë personi individualisht, ata që përcakton ligji që mund ta bëjnë të gjë, por unë përsëri them, në fund fare rezultati duhet të jetë lustracioni. Jo thjesht bëjmë, hajde të bëjmë rëmujin të histori. Në fund fare, kujt i del, ikën nga funksioni me ligj, siç kemi bërë rastin e dekriminalizimit.
Ama, unë nuk prani dos faktin që duke lexuar atë ligj them dosjet janë mbyllura. Jo, për mua dosjet janë të hapura. 3 milion shqiptarët e 90-s tash dje, nëse ata duan të kërkojnë të bëjnë verifikim nëse ka dosje për ta, potencialisht 3 milion dosje në sigurimin e shtetit, kanë drejtën ta bëjnë, të marrin informacion, të marrin dhe kopje dokumentacionit, po të ishin të klasifikuara, sigurisht një dosje deklasifikohet, por një dosje do të kërkonte për deklasifikim diskrecionin e organit, do ta gjykonte ai nëse hapet ose jo. Nëse ne fusim këtë koncept, i bie që me që ka kaluar afati, një organ mund vendosi, thot jo, unë nuk e hap dosjen, pavarësisht sa afati i mbajtjes klasifikuar ka kaluar. Jo. Kur ato i ka kaluar afati, dosja është vetëm procedurë e thjeshtë e hapjes, konsultimit, informimit, dhënies dokumentacionit. Ky është këndvështrimi im për këtë gjë, sepse i qëndroj faktit që dosjet duhet të jenë të hapura në funksion të ligjit dhe në fund fare produkti duhet të jetë lustracioni, duke rikthyer ligjin e vitit 2008. Kurse për sa i përket asaj që thash për propozimin e zotit Balla, është për mua haptazi në përplasje me kushtetutën dhe na duhet një dispozit nëse mungon në ligj që po dolën faktet e reja të ketë procedurë për ta çuar në gjykatë dhe gjykata ta shqyrtojë dhe të rrëzojë vendimin e kohës para rishikimi gjyqësor është instrumenti dhe jo rishikimi administrativ. Qëndrimi im ishte ky, kërkoj ndjesë se kam të impenjim. Po, po dëgjoni pak relatorem se ka një koment. Zoti Blykbashë, ju na ftoni që ne të mendojmë si 15 vjet më parë, edhe jo me mendjen tonë, po me mendjen e tjetër kujt. Thjesht unë